Ishte tema, këta këngëtarët e vjetër, s'po na lëshojnë rrugë, çka me bona? Tash, shtrohet pyetja, qa me atë lomna? Më falni ju këngëtarët e ri, kush do kufshin na pe lom prej sodit. Vazhdoni jo. S'ka logjikë jo. Sepse mosha në këtë profesion nuk një kufi. I ndjeri Ismet Peja ka këndu ndë moshën 80 vjeç. Edhe ka këndu, jo me recitu, po ka këndu. Kështu që kjo nuk një mosh. E dyta, pse nuk ka këngëtare dhe këngëtare të reja, unë e kom shfaq këtë problem ndoshta para 10 vjetëve. Mos koftë edhe ma tepër. Ka këngëtarë që jo ka jap Zoti, ati kofshën fal, gjitha të mirat e kësaj bote. Zonin, krejt, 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 mirë po janë imitator të këqi. Nuk të vynë, nuk më vynë një imitim i Xhen Jetishit, për shembull, që e pe marrë shembull, apo Sinan Vllasaliut, apo Afrim Uçiqit. Eja me ato që ta ka jap Zoti ki me u bo këngëtar. Momentin që publiku të sheh thotë po kënojka si ai, e ki të kotë këtë rrugëtim. Bëne një identitet tonin çfarë të ka dhënë i madhi Zot. Mirë po janë gabimet të cilat i kushtojnë karrierës secilit. Disa e prishin frazat, disa e prishin profesionin e vet me paraqitje skenike. Domethënë skena është e shajtë, nuk mund është me dalë qysh dush në skenë. Sidomos në ahengje familjare. Lejohet në diskotekë me shku me farmerka të shky me shkoj edhe une, klap. Mirë po nuk lejohet në dasëm bre. Domethënë këtë janë këto elemente të cilat e bojnë një artist me kon aktual në skenë. Sepse nuk jam unë fajtor se jam që 40 vjetë. A ndihesh ti mirë kur ishe artistat e ri, ndoshta vetëm me këngë tua të këndu? Une A të pëlqejnë? Po, po, ama jo me me imitu mu. Unë e pi thom, cila kamerë është publikisht që kom drejtu që qindra herë. O, jeni fantastik, edhe i kom përkra se cilin asa unë e kom pas mundësi. Mirë po jo bre me mos ma imito kërkon. As mu mos e me imito, se s'mundesh. Sepse as unë s'kom mujtë me imitu kërkon. Kjo është reciproke. Kom thonë, e thom prap, ndoshta pe teproj, po modeli më i mirë për neve që jemi në estradë, të e përshi edhe vetën. Po, me këto po du me thonë diçka. Është model Sabri Fejzullahu, bre. Sa dush të kije inat. 80 vjetë i ka bo, e ma tepër, është aktual në skenë. Sepse çdo fëmi kur e dëgjon thotë Sabriu. Kur e dëgjon dikon thotë XY, apo XY. Uf, që ky i mirë koka po mundoj ka me knu si kë. Do më thonë, nuk mundesh me mrri në këtë punë. Edhe po mendojnë që ato që e thanë fillim shumë mirë, tash apshe po lidhet, që me një spot, me një limonad, me një kongë nuk bohesh këngëtar. Me një gol në futboll s'bohesh futbollist i mirë. Do më thonë, lyp 365 ditë me konë 101% in në këtë punë.